Gjdo komun tani e tutje do të ketë web faqen e re. Këto u lansuan të ejnëtën. Zyrtarë të Ministrisë Administrimit të Pushtetit Lokal pozotohen se bëhet fjalë për platforma shumë të avansuara në aspektin teknologjik dhe shumë më shërbyese se ato paraprake. Të qytetarë dhe të parashtori kërkesin për mësë qendrës për shërbim qytetarëve, ku pastaj ai do të shëf e curin se ku i ka arritur kërkesa ti. Ylli Valla nga zyra për komunikim me kësaj ministrie pohon se me to do të rritet edhe transparenca. Mbledhjet e kuvendeve të komunave do të transmetohen në mënyrë drejt për drejt, do të thonë përmes tyreve faqeve, ku qytetarët, në këtë rast media, shoqëria civile do të kenë rastin që të përsjellin mbledhjet e kuvendeve të komunave në komunat cilat i takuin. Por gjatë së premtes, webfaqet e të gjitha komunave nuk funksionuan si duhet. Megjithatë, Valla zotohet se këto probleme do të tejkalohen shpejt. Mund të jenë evidente aty këtu ndonjë problem teknik, mirë po ne jemi duke vëzhguar gjithë procesin dhe jemi duke arritur që t'i evitojmë. E derisa webfaqet nuk janë plotësisht në funksion, komunat po vazhdojnë të përdorin mënyra të ndryshme për të informuar qytetarët, si rasti këtij konkursi në komunën e Drenasit. Për realizimin e webfaqeve të reja, organizata Demos ndau 90.000 euro, derisa ministria siguroi 38.000 të tjera.